Tash unë mund t'i vë syzet kur të dal. Jo, jo, jashtë, jo, jo, së bëhet se vitja jashtë, vlla. Oh, Mrena, vlla. Mrena se është ftohtë, vlla. Nga më këtu, ha? Pompa, pompa. Hajde bëjmë se vitin me bërë. Veç pompa, po. Nuk e kam. Ah, workout për cigare. A do ta bëjmë atë stërvitjen, mos e dalim pim cigare të gjithë ne? Po e di, si doni unë, këtu Ja, jam. do e vazhdojmë stërvitjen apo jo? O, Kristi, a do bëshim stërvitjen me apo? Më dhem shumë trupi, instruktor. Nuk jam gati, po. Edhe kam shumë të kështu, jam shumë e kontraktuar. E di sa të ndihmon stretching. Iku më do ta bëjmë dhe nga fillimi, maroj. Ra. Ra. Jo, re, pse ra? Ra, ra. Ne çohemi për stërvitje, nuk çohemi për cigare. Ti duhet bësh procesin, mbaron procesin dhe pastaj pi cigare. Edhe imagjino, Cigare dhe do bëjmë stërvitje. stërvitjen, Rrugës për palestër. stërvitjen as 5 sekonda stërvitjen. Po pra, stërvitje bot dhe jashtë, po vazhdo stërvitje se ne pim cigare. Nuk ka problem. Jo, jo, po do e bëjmë gjithë bashkë, burr. Tu pra jemi këtu se Hajde po jashtë. Ostine, po nuk e vendos ti si do ti, mos si të ka thënë ai, si kishe shkruar në letër. Jo, se vendosën, unë lexova atë që të kishin vendos. Po la la la, do të thotë që të ishte të më dëgjuar me thënë e kishe thënë. Po jo. Unë e zëndrita. Unë stërvitja, një kapu. Dje po ankohesh që nuk t'i mbanin situatat Shko, dhe shko. sot thua ik mos Shko. u merr me mua. Shko. Okej, mirë. A Po me mbyll pak ty. Ostine derën të paktën këtu? Po jo, se ti je shoqe me dy fytyra, prandaj dhe nuk i jap mundësi shoqeve. Ose ma the vet, ma the vet jemi prap shoqe, the. Është ironike. Shumë bukur, vazhdo bëj ironi ande, jo me mu. Po vazhdo, po kështu i mban situatat në Po, po, Bëjmë vazhdo. kështu i mbaj. Dila ndi nga Ty dhoma herë- edhe ty herë vazhdo. Nuk t'jap fare mundësi për situatë. Ti do dalësh, kaq. Ti nuk më jep fare mundësinë. Ti thjesht më jep mundësinë që unë të shkëlqej. La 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 la. A si lloj stërvitje bëj, çfarë po thua? Do i këtë ja fus gjumit. As bëhet llapta, vemi të provën, jo. Vetëm Lore se po më prek mua në sedër. Si që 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 nuk të mbaj në situatat, më ke frikë mua në sot? Pse u kapë, se kuptova. Sepse unë po thoja që nuk do ta bëj këtë stërvitjen tani, sepse jam e